Që janë tonë këto kunguj më kështu. Ta man mërë. Po më bën përshtypje kudo që shkojmë shohim kunguj. Me ken dyqan thot robi, po jo në lokal të gjithmonë që Se di, do të ketë një fest, se s'ka mundësi ndrysh. Festi kështu me kunguj, me dreq, me të birë, me kafka, me korba, me sene. Qa pa dina ne mërë burr. Që janë me këto festa kështu që vinë vendin tonë, na kena festa boll, i kena më të mira se i to. Hajde pra thuj të tjerëve. Ma ne me ken fest me kungull, çfarë kuptimit ka tash ti? Bo me ken na i shno kena fest për ditë. Në vendin tonë ashtu fara kungullit ku s'shkon më. Ta man e ke. Po thirri këtë kamarier. Djali, o djali. Nadia mirë. Nadia mirë. Nadia mirë tash në 3 mesditë në pikë gjegut. Më falni po i tek sa jam çu prej gjumit. Qa duni me pi? Mu më bjeri kafe. Kafe tash në 3 mesditë në pikë gjegut. A ke frikë se po të bën dama? Ke me pi ti, a ka me pi unë? Ke me e pi ti, po ka me e ba unë. Po bane pra. S'ka drita. Mos, mos. Kafe desh të alon që me marrë tash. Ja, shona. E, prit, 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 prit. A t'ju sugjeroj një koktejl Hajde. për festën e Halloweenit, është specialitet i lokalit tonë. Fal, çfarë feste, çfarë, pse, çfarë, çfarë, ka festa da? Po si s'ka festë, më t'ja, si shef kumit a? Po i pash më kumë që një e sollën tavolinë, po çfarë, çfarë do të Nuk thonë? e keni mrapa, mërë. Jo, nëse na mrapa, mrapa janë kunguj. Ne na parë më që vëna. Të shti, ky lloj specialitetit, Po. ky koktejli ka fiks dy pije. Halloweeni. Ua. She. Ja ma ikëm krejt. Ja ma ne tash i ardhë me pa rrim, s'pa lëvizim 100 herë. Ne i bjerë një ata koktejle i herë t'i provojmë qa janë, qa. Dy koktejle, Dy koktejle. Halloween, e? Halloween. Rrejt. Çan të festa më kështu. Po tash, Shtohen në për fakt ditë. pas ka atmosferë interesante kështu si. Se ju vajzave ju pëlqeni të festa? A ju kënaqeni krejt? Pa të shti mua të më pëlqen faktik ja festa, dhe atmosfera kështu e bukur e me kunguj e me ngjyra me tona, e ki lezet i herë të me ndru. Qa me ke fest shumë me kunguj, me merimanga, me rrjeta, me kafka, me korba. Po s'janë festa këto për ne më. Hajde na e bën një atë foto, lëni hollet. Kja ka dalë ma bukur. Ma bukur qi. Po. Kja Si të dyta. ba foto? Po. Jere ma se po jo bëj vetë më Me mirë. ta mana? Po më i ma. Uuu, sa mirë. Se e bëj vetë foto. Na nxjerr bukur, e? Kam po. Ah. Jo ma e, jo ti mo. Jo mor ti, ne dy vetë Ne për foto. mërë, të thome. A, duni me bë vetëm ju dy? Po, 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 që ke punë ti me ne? Ah, po, po. Na nxjerr bukur, e? Hajde gëzuar. Qa ke mërë? Që më gësën mor. Oh, Si ju duket? qa si ju duket mërë? Që na ke pru ishtu? Ja bie shëmtume. Po, Faleminderit shumë prej jush. Faleminderit. Shumë faleminderit. Qa falë nuk e më tha nga shëmtume, është e keqe. Po, po duhet me kenë e tillë. Festa shëmtume, pija shëmtume, shija shëmtume. Ashtu, e? Kamarieri i shëmtum, tonë Pa më nuk shëmtum. përshtat ka pija me fytyrën tonë. Po po tamam pija si ti ke ka. Fiks. Sa bën njëri të pije? Se Prit nuk të e zot, më ti të më dhënë lek. Ti të më dhënë lek për këta? Iku pra, hajde. Po shko mërë zot më i. Si në mu do të më ka lokale po. Po Po, ne le pa ti ku mu le të do me të një koktejlit, pashka, si pa marrë. ku le të koktejlit. Po po në mollë fort. E pi unë mërë? Aperitivin e pasëm nga të me detergentin me feri mërë. O i feri tjetër.